po vazhdoni që të kontriboni, që të ndihmoni personat në nevoj, ku tani pra ka nevoj edhe më shumë se ditëve të tjera. Si është gjendja, mund të na përshkruani? Gjendja ashtu, si shpedim edhe krejt, ne për fatë ketë situata ka bo që kuzhinat të ndalim në Prizren edhe në Janijev, me gjithat, me aktivitete humanitare si jemi ndalë, veç me përgatitjet ushqime në familje që kanë qenë të regjistrua në kuzhinë, jemi duke i furnizu me pak ushqimore, me këtë karvan jemi duke vazhdu në krejtë komunat të Kosovës. A ka numër të madh të personave të cilët po kërkojnë në vazhdimësi ndihmë nga ana juaj dhe sa po mund t'i furnizoni ata? Për fat keq, po ka numër të madh, ne çdo ditë kemi kërkesa këtu në shoqatën tonë. Po mundohemi t'ju dalim hakësh atë sa na ke mundësi. Shishu zotin një herë për një herë mirë jem të furnizum. Lusim zotin në shalat kalon kjo situatë dhe kjo gjendje sa më shpejt. A keni rezervat mjaftueshme për t'u dalë në ndihmë këtyre kategorive? Ne çato familje që i kemi të regjistruara që i kemi mbajtur çdo muaj, për ato kemi. Por nëse vazhdon situata kështu do të jetë shumë e vështirë.